Në Prishtinë po zhvillohet seminari 35 të ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, në të cilin marrin pjesë një numër i konsiderueshëm studiueshës të fushës albanologjisë. Ndonë se i parapar si një tubim shkencor, që në themelimin e ti në 1974, seminari nuk i ka shpëtuar ndikimit të zhvillimeve politike në Kosovë, ndërsa vlerësohet si nga ngjarjet më të rëndësishme jo vetëm kulturore në vend. Nga Prishtina e njofton korespondenti ynë Leonat Shehu. Mbi 100 albanolog shqiptare të huaj janë mbledhur në Prishtinë për të marrë pjesë në seminarin e 35 ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Drejtuesit e tij, por edhe përfaqësues institucionesh, thanë se seminari është një ngjarje e rëndësishme shkencore e kulturore për Kosovën dhe gjithë shqiptarët në Evropën juglindore. Udhëheqës të institucioneve vënë theksin tek roli i seminarit në njohjen e popujve dhe kulturave të ndryshme të botës. Ardhja juaj këtu në Republikën e Kosovës për ne është një vlerë, një mundësi më e mirë që të njemi më mirë mes njëri tjetrit, që kultura tona të gërshëntohen edhe më mirë, mënyrën që të kemi edhe një rrezatim më paqësor, më të njohshëm mes njëri tjetrit, një të kohë edhe më integrues në globalizmin e kohës së cilën po kalojmë. Si kryeminist Republikës Kosovës jam shumë i lumtur që kjo traditë po vazhdohet. Dhe ky seminar po ndikon dukshëm në pasurimin e dijeve albanologjike, duke trajtuar çdo vit temat ndryshme dhe të larmishme nga këto fusha, duke ndryshuar figura dhe ngjarje monumentale të kulturës shqipe, dhe duke pasur brenda vetes figura eminente dhe pjesëmarrës eminent nga gjithë botë. Kryetari Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Hirzi Islami, u bëri thirrje studiuesve që të vazhdojnë të mbesin për hapës të kulturës shqiptare dhe për quës besnik të së vërtetës për Kosovën. Kosova ende ka nevojë për përhapjen e së vërtetës plot dhe për miq në botë. Në të dy këto rrafshe, roli juaj është i pazavendësueshëm. Mbeteni urat miqësisë dhe lidhjeve efektive me të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare dhe kulturave tuaja. Drejtori këtij seminari, Rahman Paçarizi, tha se seminari ka nevojë gjithmonë për mbështetje dhe u bëri thirrje udhëzve të institucioneve që kjo përkraje të mos mungoj. Edicioni 35 të seminarit, që ka moshë 42 vjeçare, domethënë 7 edicione më pak se që ishte deshne i pas, tregon për rrugtimin e vështirë që ka bërë ky seminar. Ai ka përjetuar dy ndërprerje dhe ato ndërprerje kanë ndodhur në periudha të rënda për shoqërinë kosovare, për shtetin dhe shtetësinë e Kosovës. Ndaj kushdo që synon të apengoj zhvillimin e seminarit me çfarëdo arsyetimi, qoftë me shpikjen e pengesave organizative, procedurale e financiare, le të kthehet pak historisë për të parë se sa të palavdishëm ishin dhe çvend kanë në histori ata që e penguan vajtjen e seminarit. Seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare është themeluar në vitin 1974 dhe është mbajtur rregullisht deri në vitin 1991 kur ishte ndërprerë nga autoritetet serbe. Në vitet 1995 e 1996, sesionet e tij u mbajtën në Tiranë, ndërsa nga viti 2000, seminari është rikthyer në Prishtinë. Studiuesit e çmojnë atë si një ndër projektet më frytëdhënëse për zhvillimin e gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.